Horoskopi ditor e Mërkurë, 5 janar 2022. Dashi. Do të jenë yjet ato që do të merren me jetën tuaj sentimentale gjatë kësaj dite. Ato do t'ju ndriçojnë mendimet dhe do t'ju bëjnë të tregoheni më të logjikshëm. Femrat beqare do të kenë më shumë fat se sa meshkujt. Ata më në fund do t'a gjejnë personin e përshtatshëm. Buxheti do të vazhdojë ende të mbetet i paqëndrueshëm. Mundohuni të mos kryeni shpenzime të pamenduara. Demi. Do të kërkoni me ngulm më tepër pavarësi në jetën tuaj në çift dhe kjo mund të sjellë disa mosmarrveshje me partnerin tuaj. Beqarët nuk duhet t'i besojnë verbërisht personave që do t'i joshin, sepse do të zhgënjehen te i mase më vonë. Ndikimi yjeve në planin financiar do të jetë pozitiv. Gjendja do të filloj dal nga dal të konsolidohet dhe do të kryeni disa shpenzime më tepër. Binjakët. Dita e sotme nuk do të jetë as pak e tensionuar për ata që janë në një lidhje. Përkundrazi, do të jetë një ditë e qetë dhe mund të zgjidhni dhe disa çështje delikate. Beqarët do të preferojnë aventura kalimtare dhe jo histori serioze të dashurisë. Do të jeni me tepër fat. Buxheti do të mbetet i trazuar edhe për shumë kohë. Vazhdoni të shpenzoni me kujdes që të mos keni vështirësi. Gaforia. Ju që jeni në një lidhje, mos mendoni për asnjë moment të hidhni sytë diku tjetër, sepse do të keni probleme serioze me partnerin dhe mund të shkoni deri në ndarje. Beqarët do të fiksohen pas dikujt dhe nuk do të pranojnë asnjë ftesë tjetër që do t'ju bëhet. Ky do të jetë gabim sepse me atë nuk kanë asgjë të sigurt. Financat do të jenë më të mira për shkak të mënyrës tuaj organizative. Luani. Do të përjetoni emocione të forta sot në jetën tuaj sentimentale dhe do të ndiheni më mirë se kur më parë. Edhe ata që janë vetëm do të kenë një ditë të veçantë dhe teje të rëndësishme. Në orët e mesditës mund të ketë edhe takime impresionuese që do t'i lënë me sy hapur. Në planin financiar do ju gjeni zgjidhje të gjitha telasheve që keni pasur dhe do të jeni të qetë. Virgjëresha. Përpara se të merrni vendime të rëndësishme për jetën tuaj në çift, duhet të reflektoni gjëra gjatë sot. Jeta nuk është lojë dhe po u rrëzuat një herë është e vështirë të ngriheni. Beqarët do të vazhdojnë ende të ëndërrojnë për princin e kaltër. Në planin financiar tregohuni sa më të matur me çdo shpenzim që do të kryeni në mënyrë që të mos keni probleme dhe vështirësi. Peshorja. Të gjithë planetët do ju mbrojnë sot jetën sentimentale dhe ardhmja do të jetë më e veçantë. Në çdo moment do ja shprehni ndjenjat partnerit dhe do të ndiheni për mrekulli. Beqarët do të kenë dashuri me shikim të parë që në orët e para të mëngjesit. Në planin financiar nuk do të ketë probleme dhe kjo për shkak të masave që keni marrë së fundmi. Akrepi. Nëse keni nevojë për më shumë liri në jetën tuaj në çift, sot duhet t'ja kërkoni partnerit dhe jo të veproni sipas mendjes tuaj. Beqarët do të ndihen të qetë dhe do të joshin çdo person që do t'ju duket interesant. Shumë gjëra kanë për të ndodhur sot. Gjendja e financave do të jetë goxha më e qëndrueshme dhe kjo falëndimës së madhe të familjarëve, të cilët duan më të mirën për ju. Shigjetari. Do të jeni të zënë me punë sot ju të dashuruarit dhe do e lini pas dore jetën në çift. Është mirë që të flisni hapur me partnerin në mënyrë që të mos lindin keqkuptime të kota. Beqarët duhet ta lënë veten të lirë dhe të bëjnë atë që do t'ju thotë zemra për momentin. Sektori financave nuk do të ketë asnjë lloj tronditje për shkak të maturisë që keni treguar në gjithë këtë kohë. Bricjapi. Do të jeni më të vendosur se kur sot të bëni disa ndryshime rrënjësore të jetës në çift dhe fal bashkëpunimit me partnerin, do të arrini atje ku keni dashur. Për beqarët do të jetë një ditë normale dhe pa takime të rëndësishme. Bëni edhe pak më tepër durim.
Në planin financiar do të jeni më të organizuar dhe do të mateni mirë për para se të kryeni shpenzime të konsiderueshme. Ujori. Planetët do t'ju ndihmojnë gjatë gjithë kohës sot për të zgjidhur problemet që keni pasur në çift, prandaj do të ndiheni më të qetë. Edhe beqarët do të ndikohen pozitivisht nga yjet dhe mund të gjejnë personin që kanë ndërruar gjithë këto kohë. Buxheti do të jeti turbullt dhe delikat. Po shpenzuat kuturu dhe po ju dhat para hua miqve, ka mundësi të mbeteni pa para. Peshqit. Do e adhuroni më shumë se kur sot atë që keni në krah dhe do të jeni të gatshëm të bëni çdo lloj sakrifice që gjërat të ecin sa më mirë. Beqarët duhet t'i bëjnë sy katër në mënyrë që të gjejnë personin më të përshtatshëm për ta. Po u mbyllën në shtëpi dhe të presin do të mbeten si janë. Me financat duhet të mos luani dhe të mos rrezikoni. Do të pendoheni shpejt për gabimet e bëra.